non ci sono più giù, domani moto, domani moto, corso ma piazza ove è deciso. Ma che fa un po' stai? E come fa ogni attriera, ma c'è. E c'è che fa mai? Che fa un finone. Lete, così ti nere. In Germania, un'è in questo, ci sono metà buon motore? Valore, non è che dici, ma buon motore, invece un'è per due motore. Po' Giulia, ma che scolete, babadine? Poi come scolo per la tette muglie. E c'è che fa? Că vom birma nou în ea tritet, e mutri în echipă vitrină. Mă smăle! Te-ai fă bobă stanciune cam oferta? Po me ne heri shkrujt am vajber. E qka të tha? Fa le di o lem se babadimi nuk existen, rrën është ajo. Le te kaj me si nuk e ka grun raspi, se babadimi nuk ja kishë shuderën. A vjen se të boba për vitrină? Nuk ma mërmenja që vjen këtë pandemi di o lem. Păi nu, dișca cașul tu în două, tu e de bobus. E că vin la trăbu, dișca sene. E de o liem să te văgăl, e nu mai vezi că sene. Păi nu, mă mi de mi-am cazut și tași să mă bu mă vun, mă caș de el. E pse, ce ca cam îmi roma caș? Șcă eu acuzăm poliții, se ligi a hanis me vepru. În poliții acuzăie bobën tan e mulem rahat. Ok, ok, por ri rahat, mă si să dvitiri. Păi nu, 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 E që ke irë, që apo vjen që ke irë? Po e shtina vre një qurë që atë. Një qurë? Lena, dvena, qurë. Lema se përgjit, se këna me shku sot e kunota. Korë, drejnë kunota jo të sta qilë djengin pa dhe mi. Ani për vitri, ma mi e për shti qurën për pjeke. Pse e sëm breta e mu? Unë e për hotër dlinit shkaj. Sa i shuyti bëva ki zvje heq? E pse më repithu vlasë shetë. A, qeni që është taj, për vete ka marru shpin Prishtin, mu m'kallon periferi, edhe vetë u shku në Gjermëni me porët bashkallokët. Alla hile më si shtim fjallë me të në shkofshën, se s'na një mënë kur me dalë në shërë, kështo bile mojmë i mëtë. Ua, mojmë i mëtë ti sot dush se asë një cenë nuk ta qenë. Pse? Qysh pse? Ndo këtë ka gjithë një Gjermon, a e Gjermon ka pa të lenë ti me nashu pare njeve këtë. Ti e arruat më bet. Ja, ja, isha Allah se ka gjithë. Pa që ishbe se ka qitë, Gjimshiti më kalëzaj, më thas me neve mos për rrën, veç me Gjermonkën. Gjimshiti allës tone, a? O, rren Gjimshiti, ma rren s'nuk ka. Pse bre që t'ka rraj Gjimshiti ty? Që shë ka rraj t'atë kujtuot atë e për thonë drejnë jo i pakun, jo për mas kafë, mas rakis, tupi duhan, mas femna, vjen një shkull të mes me që atë e ka të kryme. Lise, ma t'jo ka maj ma bet, le ma t'i bë, ku e ka ma t'jo në në punës? Se po dalë. Në koridor që t'le. Po dalën e pikry pak do punë, e unë e thash, le qurën, unë e vitë marë, shkujnë ata një atje. Ce ce ani nu? Bicate!
Hajde, që ka? Erva, erva. Qka i të bobre që dy unë kompjuter? Që ty be që aty shkru isha për Vadimrit. Po lebre, ble më së mërë me to, sa i veç rasi baba jëtë. No, unë ja kom kërku një dhërat, special dhe qka. Që special? Po qka i lype? Ja lypa një mëzat me bri. Lebre djoli jem po bënu serios dhe reale dhe kalzër qka i ke thonë. No, ani që po bëna serios, ja lypa një femën bukuroshe që më dënë edhe kur nuk kam pare. E qka të tha? E qka më tha e non, qfar në gjyre për dëmë zotin. E ti aja shumë e non në ka qadrev? Wallahi, për ti ka qadrev. Që zilja, ku me dit ku shorë për këtë natë vitit ri? O i shola, o pa gjitren. Po le më është para gjitren? Pse bre nuk ku natë për shi i fiki? Po është para ku natë mërë me tërë natën e vitit ri, po që kështë ku shoha? Ku natë mi? A ti t'ja fot që po konë? Që ki momi këto? Momi mrena është. Tërma momi tanë. Të hajtë që pëthirri. Që a gjithre, po ma baja caj nuk ko, nuk e di që shpo jetë gjollaj. Non, e rifi për në pazarë dhe të njëva që ka the, fota është ata shti mrena. Shkësht e në mrena, hajtë. Ani. Në pazarë po përnaj ka. Hajde ti mrena se momi ti ko ka di shanë nërvazë. Hajde. Hajde. Qka o mboj, fot, ec bljen, ec bjolljen, haj qka ti. Qka o mboj, petre, haj pisja. Qo o mboj. Ta pas ka qa buzën, a pisi që është aj. E pse ta hini? Qy pse ma hini, mrej me boksa ftyrës. Sa ka mu, që qam ka po? Që sa e ka rej që shto. Ama, ta telefon të atire policinë. Po le më i këfar telefoni? Jo, e ka te prufi, s'po moj ma. Po sonë të nota vitit rritja, po do mi aprish vetit notën a qka? S'kam qaj aprishim a shonë. Po le mu e që ati pisi? Mësi aprish vetit notën? E pse ta hini? O para tri dite, më tha po shkoj me punë, Tiron, e nesëm Roma këthejma. A, një dhe shumë mirë. Po adho në shumë mirë i thash, po dreqin e veta. Se në hotel ki me flajt, a i ma këthej, s'ku me flajt në hotel, po të një shok. E, a një dhe bolë mirë. Ko ka shku të shuk të vetë, e që fa të keqe? Pa im tha veç për një ditë, u bojë treta ditë e nuk o kërkon. Pa, një dhe ka nejtë edhe dy ditë ma shumë, me shuk të vetë, no, mi su bo. O që nejti tri ditë, s'pe kam gojde, po hu pa kontakti me të, e qova një email të shuk i vetë, e kur arë që kërsiti dajoko. E ata këtyn e mojlin ata? O gjash shukve ti qova email, të gjash të më thanë të one ka flejtë. E që atë mërë menja ty fiz, a morit njëri me flejtë të gjash shokë për një herë? Që umër i shkët e burrit, se burrit të reje dëne, kështë e ko jeta? Pa im përzuni mu i fiz, më tha kur mon ki dërës du me të po. U, qeni një herë, më si këthe mu ati pisi. Ngëj e fizën, shkët e nona jote e këshërë shka për të thujnë. O të nona me shku, po ku shumon mu, nona më ka dekë, vlaznia së mojnë. E ta është qka do me bo? Ja, fisë, më ka me tjetër, veç mi u këthy kongës. Qysh bre kongës? Po ta është pandemi, asko dasëm, asko koncerte, ku do me kënu ti? Në rrug i smet, qontën për para e fëtja kongës. Po t'lut na fat, me nëje mirë, se prej rrugë nuk ka hajrë. Hajrë e pa hajrë, ketë Prishtina e Tirana ka me morë veç i ku shë fata. Fat, mësë mërzit, se kërit burrat një kalapi janë. Po, vëlla, që nefi të fundit të borët janë. Bash, e qka e ki burrit? Kur gjo heq, as far as fes. Mire ki, kërit sa koki burrasht. More burrit apo dje për vitri? Burrit e? Fat, e qka e ki burrit? Kur gjo heq. E? Thank you.
He, no, në nërë kjo bestek, papa. Hini që. Kena më jepë një metat? Qëpar të upe për lisë jam nërvaz? Qëka jepë nërvaz e asë më një metat? Halo e nëna tina diçka po bën me bistekun. Halo më në shambull i se share në alë, i ka të tu e ra, share Barcelona, a në po për di alë, si gjithë për njërë. Omar, do në adini diçka me bistekin në vile vile, qish me të shpënu be? Ha, sa se të shpënu nga. A janë? Me, këtë një shpënu, që Shfryje dhe pak, se t'ja kumkojt nonën. Shpi kjerë, shpi e gumë me shpër. Bërë faljuj. Pa i ku menua në këtë zene? Po kujtani që pëm djani pyka? Po e këm dit pasha zëtët. Ja, mërë pa. Përgatit për këtë sene unë e vashaboqen. Se dy të dashura që kam, o ju shokte mije, se shumë i dua unë ato, por si syte mi. Se dy të dashura që kam, o ju shokte mije, se shumë i dua unë ato, por si syte mi. E para më është nona, e dyta më jeti, të dyja të mira më jeni, ju kam si syte mi. E para më është nëna, e dyta më jeti, të dyja të mira më jeni, ju kam si syte mi. O ti e dyta, mos mu dëshpëro ka që shume, se nanën time e du pak ma shumë. O ti e dyta, mos mu dëshpëro ka që shume, se nanën time
E după cămașum se pot mosiște nana, zdomă chișeti. Tătuia te mira mieni, gjith bota ju kazili. Se pot mosiște nana, zdomă chișeti. Të dyja të mira më jeni, gjithë bota ju ka zili. Se nana unë dhe ti, bashkë na jemi një. Ndo shta flasin keq për ne, se na ka në zili. Ne roj më të gëzuar, të lumtur në qetësi. Se pot mos ishte nana, zdo më kishe ti. Ne roj më të gëzuar, të lumtur në qetësi. Se pot mos ishte nana, zdo më kishe ti. E mërë e bovë në mërë në qovë. Dhe që me ta pa ty të di, u ma mu nonë në këtë farqenje. Valahis po më respektan, shumë ashiqare po vjen me marë. Po asë që pëti ves, letrat vile. Po ti edin që e kam një djallë të shpia. Që thash mas vori, po shkojmë Meksikon, pëtë pim ka një kafe. Jo nuk moj se djallë jo me të vetë në shpe. Jo qaq për djallë nuk e kam, se tash djallë jo rritë, po nuk po du me mpo kërkosh. Se tja po tutur që po të shajt për Gjermania? Se tja kujtën që mërzit në une për toa, me bo me mpo aj veç zemra më rritët. Po nuk po du me mpo kërkosh i familjes tem. Po mire ki, po ti kunur me të skitash. A, më ka bo budoll, mirë. Pse të ka bo budoll? Pse më rejt e ta peprishëm kunurën, vesh me shku mi bo letrat, e shkaj e mur Angelinen e tash një krevet s'pinzen. Po te halope dojsh atë muta? E du hamamin tem, po shpija është në emën ti ne nuk di që shmi amor. Eh, më i fiz, më stanin se që kjo gjyks e ka bo do shkull. Kemi mi amor me gjyq që me gisht të ngoj kemi melon. Jo kena melon, po ka melon, qka po hintin këtë mes? Aja, jo, kur gjo, veç tash ade masinat e dë. Luim Kilimeli, adin për gjatase. Këqyrë ti durmesh. Kilimeli unë e bëj me kandu vetë. Po këshirë grahi kerrit, se gratë balik një borë o këtarica jo. Po ka talë e bëse pa qëllim fulla. Edhe em një ndërvesh se kam, edhe ligji u ka dhonë drejt atash.
Po na, kena mi oboli gjenjuve, po graj kjerët e qëm të shpia. Kofes po pima? Po qëfar kofa, qëfar bakrosh që qëm të shpia me njëherë? Ne atë vison të me të avru vitin e ri, bro. Hajtë se të marën telefon. Tong. Tong. Oh, gru. Hajra. Qatë të kërë vërës. Qatë të kërë vërë vitiri, bre, atë të kërë vërë. A punove të nëjë sensën? Punova. Ju më dojë pak, ka datë gjithë. Edhe, interesant, ju mullë me pushu. Një femë një bëgë gitarës ka gja mirë. E te që e qëtë qëmë. Qërë, që shfarë në fokë e që këta qëmë tëmë me porën tëmë. Me porën tëmë. Po, interesant, që aja femë në kërës më ka qëkush. Zerë, e diti që e gjitha qëmë dhe në mjekë edhe ke me morë. Jo, për dijo në pëse të ka njekë. E pëse? Mësë është e AKI-s. AKI-s? Valojnë. Pa, jo, pre, pa që ka përfi pa AKI-a të ërtë. Unë hajtë do kësë jëmë. Valla që kjo qëndi, qëka drenë. Kom një që pore, njerës t'jopin për qënta. Qërë e di grupë mësëm shte fellë. Që u shkojna të funon, ta se... E se këmë bërë pare. Ani, ani. A do një mësafire kërë notë? O, misor përshë, oj, notë. A shë Andrea, di shë atjes. A do një mësafire kërë notë? Po, po, në mësafire kërë notë. Kërë e gjodhjo, kërë e gjodhjo, kërë e gjodhjo, kërë e gjodhjo, kërë e gjodhjo. Ollë, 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 ollë. Ku i e djallë o gjithë? A, blen, blen, qe? Ku na të fshje? Na, fshje, ti, na, na. Mirë, gru të fshje ki? Mirë, mirë, edhe gruja që që shtë qysh përshë. Te qyshi e imi? Mirë, mirë. Blini qysh është? Mirë është, mirë. Burre, atje? Aj, mirë pa thatë. Pa, dhe, edhe që mni me thasë, që mni. Pa, dhe, ku na të fshje te? Mirë. Fshje ki burre? Mirë, edhe kështë. A, pa të nga në hecë? Pa, i po ka pashë. Aj, na me thonë. Vete, ma dhe... Vete që shtë vesh pashkejtu të zhenue. Vete. O, kërnatën e di që të na pret me shyret, për najnarë dhe me prit vitin e rikë të te ju dhe pas të ndrejsh të mirë. Ani, shola vetë si një orë me buci, ku mlo qashofa, të s'kam qka ju shtroj. O, kërnatë, për qavallie për qashofa, na fler me pato. Ja, ja, kërnatë, që shpato e keni kjerë sa hërë a shkërit e shpia. Shomëren këtë vakë, që u blimë këshërë? Shola së përna vjenë dhe najtë kështë jetë. Pa, desës, këshas. O, pas. Shepo, ke? Aje, mirë. Mirë, mirë, mirë. Kështë kjo dru, e fisë? Sho që jam, ja, është që të ofër e ka shpinë. Fisë, ku shë kë? Kunati jam edhe kunata. Fizë, që kjo më ka vjetë qëntën me pore. Aaaa? Po jo, i zo, jo, s'ti ku marrën e më ke abit më në kënë. Drenë? Po di, e përse më ka abit më në kënë, po qëfar qëntë, nëtë viti trijën e pa vjetë dhe qëntë. Ti e gjithë qysh, qëta është e lajë për policinën e? Ka dolle, mori, nëtë e modhe qëfar policie, edhe për vakia nuk ti ka marrë kë. Që të qëntë për thëmë? Po e s'ku marrë qëntën as, më s'bë najgone. Po ka zhej bre që aja ku morë qëntën? Ty vës të dirë. Kunata thua aja ka morë sa hia? Ja, vëlla qënta zbesoj kërmë. A naj këllet më konë që ty nashtë ako, pa qëntë. Fis, këso hire pja foli, shko ku jëtë. Nesër nëse nuk papje qëntën, me porë ku me lajnë në policinë. A, manin mu shërë që shkëm policite. Notën e mirë tonëve, veç ti mësë bëfsh notën e mirë. Shko, vëllë e Fis. Po ka dolle bre fot, ka dolle dhe ti prit pak, prit! Ma një mushëm që sëmë thëmë notën e mirë. Vala bre, ku na pëndu këtë jak e marrë dhe në pitë shë me shoqe. Pa që shbe ku notë dhe ti pi besëna, po ku jam arme me që më të nasoj, te e te e dyre në gjepë si kishë. Pa dhe gruja jo të tha po. Po të kja thëtë puë se kje dhe që në bëj qasi punë. Vjerë në i kolit, në i kolit, në i dengë me pare, unë e që më thëmë në kapi. Ollë, ollë su me dalë i këshyri, ollë.
Kushëtash? Po dalë pe këshyri kunat. Unë babadini. Po të farë babadini, po unë jam. U dreqit hongë patë, këmë thonë më smarë pa të lajmru. Po më dhe po s'mu të më duru pa orë. Po a di që ka musafir kunatë me gjithë kunatë këto. A në te edhe ma mirë. Jo thë ka orë babadini, mi pu dhe radioli që. Hajde mena. Hajde. Opa, babadimri, a ma ke pru motrën? Nuk është kjo i motrës. Po, pedit, ashtë se shtave që akum që unë orë. Ullo! O, djoli jem, aje është babadimri i kompjuterit, kjo është krejtë të tërkosh. Ani brenon e mura vesh, pove, pas ka pru një dhe radle të qelë, të këshyrën që në ka pru. A, po, babadimri, që me një herë qelë, dhe isit, herë që me një herë të ebë dhe radle, që. Që ty, babadimini, tap. Qëfar të opi be këp të 50 lënë, kësi i vuvës? E jala se këm ble në vuvë, po e këm ble një të zë e këm ble. Edhe se këm ble 50 lënë, po këm ble një evra. Një evra ke ble a? Një evra ka për mu e për vezi. E rogë? Një evra 5 të për bleva. E rogë gjithë që këj dëshëm mu ka dhullë. Po loj loqët, pe kur e umhi e uhi, mu ka dhullë pas këm këtëzu me fullë. Se qa po thullë? Lemër babatime në hap, he! Qa që kjo bisteko, që kjo që pi vishkanon dhe si lapë më rëpa. Që kjo është ta? Që kjo është ta? Nije e amitin nga së umëzi, shkën e nga umëzin t'jo. Qa e usë më rëllit i qatë i shkën? Ja, bistekin ma ka përmerë, dini. Pa bistekin, ko bistekin, kërku nuk ishin, që vësh me a gjithë bistekin e konë? Ka me brej, ma t'in gjithë një ka me brej. Tu është pa ta prim, kësi hurna. Thonë ku t'pesh më shifë e bistekin. Pa e më shifë, apo ku e dita unë qaj kopigë, ma di kapuqi. Që? Jo, allo, nërsy me e, përbëni këto kili-vili. Jo, allo, e në që tashku me ta. Kanë! Bistekin! Blin! Uzin! Uzin se jashiva! Jo, dren! O, nalma! O, dren! A për që ata maj kalla i le dërme shku në bërga? Leja e peq fore i shkot! Për që shka përdu me mi në shpiktu? Leja, la i le ajde! Këm shepe se peqek poshtë e kërë. E pas ka haru kapuqin. Shëshën e ka haru kapuqin. Dhe dhe ka kja përë dhe. A di që nuk ban? Që? A ke këti e jonja? Ja, përse janë një e atë këti. Që të e të mija? Si e re kogë. Që e ta shkapuqin të i gjithë? Moje në kry, thuj. Kry. Ja, dikosh që të pas ka me hongër, sët nuk e dikosh. Jo, bre burë se për më ngrajmë qatë pulj. Pulja, pa gjithëshysh, pa, hajde gënot, se këm një lavë. Qa kjo pun gënot me hi njerës në shpitem që bës... Cëllën shpitone? Mas pori kjo shpi e jemja. E dyta, vetë e vlonë tanë, pse e qysh e tek? Gënot, më zhuj kungja. Kush me po gjun kungja, po gjun kungja burët. Halen këtë ko mirët kush po hene, kush po dërnë shpitem, po na më t'i na do. Jena do, për gjokë në kështuj, e ko vlo. Këshyre t'i kunat punën tone, edhe hitë si po t'a malë që mërë për nëtë vitit ri. Hajtë sa sën hitë s'po t'a që vla, veç këti ju tek. Mësë me pas pos qëtë nuk ishe ardhë. Hajtë që lena unë t'i këshyre që t'ka pru ty? Ku një shraf cigerë, kaka? Shraf cigerë? Ha, nonën e pisit. Na ha pru shtraf cigerin që ja kom shpërthy gumën e kjerët. Qka keni bo? Ja kena shpërthy gumën e kjerët. Bo mirë, ja paske buhëgjët dhe bo të pesesh. Po, vallaj. Jo, mësje paska pru shtraf cigerin, bo të pesë këka. Po, dhe mund t'i qeshaj. Ira më t'i veke. Po dalë po këshu. Ja, ka dalë kënotë se nuk po delti. Po dalën, se halo ko burra në këtë fesë. A një dirë është mësë po therë është na i konë. Arnuf, të uzi që e këmë gjohë atë. Gude nabë? Po këshin e jo? Ich bin Angelina aus Deutschland. E was ist das? Dich Frau jote Bruder. U voj fiz? A dhe bre se shpi marrë vesh? Qëta vje fiz ashtë? Këshin këta, Adrian? Po te vete? Këshin e jo? Tu bist Fiza. Ja, unë jëm Fiza.
ich bin Angelina, die Frau von Agron. Komm rein! Komm! Alter, komm! Komm! Hi! Willkommen, willkommen! Willkommen! Ja. Willkommen! Guten Abend! Hi, Jutschka! Die Germanie ist neu! Kugel im Sauf! Wenn du kommst, was schauen, Pemsu, sind wir geil, Pisse! Schön, Kürze, Pemsu, Juhn, sind wir mehr Wiesen! Hallo! Guten Abend, ich bin Evelyn. Ich bin Klaus. Ich bin Buna. Bist du mein Bruder? Nein, das ist deine Schwester. Hallo. Hallo. Die Kunata hat den Englisch. Komm mal, Tschüss. Eine Falte mit da. Halt mir, Reki. Sie wollen mich schon mehr vor in Englisch. Na, mit da. Angelina, willkommen, mein Herr. Kunot, you speak English? Yes. Yes. Pone grudlot e kam. Grudlot, shkja kam e t'nit, shkja. Se mu jamo. Very well. Now we talk English. I came here to explain something that happened to me and Fiza. I have nothing to talk. I know everything. What happened between you and my husband? Po, I understood. Edhe shqipën e pas kam sue. Athi i vlo. Po, shumë mirë jo. Po, desh edhe mirë, bile. Po, ty atë ka morë vlo jam për letra e papiren. Ja. Po, e ditë të që e ka një gru në Kosovë, vaj. E, dhe djënë dhe ti e dhe vaj firin në Kosovë, Fiza. Po, ditë. Tani e pëse u martu dhe me të, vaj meri. Unë qefi jo, po Agron kojke abër, abër, but, but. But, but e hong një mutaj. Mut, shajzë agrë! Hej, mori, po e trosh kuka. Hej, hej! Jo, trash ti, muti! Jo, pas keme plas për t'u lemjami. E ti holi holi! Ma mirë holi holi, se trash holi. Hey! Agron want to be fat. Agron said is fat. He is stupid. Lebre mu s'fol me ton, se shtar që ka dhejnë e qefin kësojna? Pse, që pëj banë për përzana? Jo, ne, jo. O, ti shko kërdhën. Pë? Ah, po ma hje këtë gru për i shpije. A u qova e bona përshesh, e ta jash pa fjok. Po, je të rëndë, a ma mund të levën? Po, që me? Halu? Ja, shaci. Shaci? Dzi, ist krank. Ja, ja. Kom dhe rëush. Aba ku kom? Ja, ja. Schnell, raus! Oh, danke. Po thit, valzoni vule, po knaci se un po knaci. Më më le, a më s'po dhe me ta bo dhe dos më lune. Raus! Klaus, Buna, raus! No, Angelina, no, she's my sister and he's my friend. Më shkaj mutra. Një jo pone. E, dren, që e këshyre, se ti më shqetë që ko pola. Ufiz, na po bojnë ma hi, për vitin e ri. A ka ndodhë sa hi, nuk e di. Po në këtë shqiptari, qka zbëva ki. E na qëta pja u pënujmë një parodi, për këtë ata që dojnë me ni, e për harën këftë vit i ri. Urime, urime, urime! Blim, buja kaso. Nuna, udal disbaba, udal.
Edhe Covid, edhe trafik.